Një avion sportiv me 6 pasagjerë në bord është duku nga radarët në Maqedoni. Sipas mediave lokale, avioni ishte nisur nga Treviso për në Shkup dhe dyshohet të jetë rrëzuar në Veles të Maqedonisë. Mediat maqedonase raportojnë se rrëzimi i avionit është konfirmuar nga banorët e fshatit, që kanë dëgjuar një shpërthim të fuqishëm, por pa përcaktuar nëse ka ndodhur para rrëzimit apo pas. Avioni rrëzuar rezulton dijet i tipit Piper, prodhim italian, por i regjistruar në Gjermani e ka kapacitet prej 6 udhëtarësh. Ndërkaq, Report TV ka siguruar itinerarin e plot të fluturimit të këtij avioni. Në orën 17:00, avioni i vogël është futur në hapësirën ajrore shqiptare, pasi kishte ndryruar destinacion. Në orën 17:12 minuta, transponderi i fluturimit bllokohet duke mos lëshuar sinjal dhe më pas në orën 17:17 deri në orën 17:19 minuta, avioni teksa ishte në lartësinë 3383 metra, fillon të lëshojë sinjal me shkëputje. Në orën 17:19, transponderi i avionit nuk lëshon më sinjal mbi territorin shqiptar, përkatësisht mbi qytetin e Peshkopis, në lartësinë 3383 metra. Pak minuta më vonë, rreth orës 17:40 minuta, një sinjal transponderi aktivizohet mbi territorin e Maqedonisë, mbi qytetin e Shkupit. Sinjali i transponderit nuk ka kod fluturimi, por është e njëjta rrugë fluturimi që po përshkonte avioni. Avioni bën një kthesë pranë Shkupit në orën 17:57 minuta, ndërsa gjatë kësaj manovre, transponderi u fik dhe u ndez sërish mbi zonën e quajtur Veles. Në orën 18:07 minuta, avioni zhduket mbi Veles në lartësinë 3231 metra, pa lënë asnjë sinjal, ku sipas mediave lokale është rrëzuar.